Duhet më lidhë në bazë familje. Po, Kur e di se që filon filoni, po më përësit, gjomja se vojza e ka kry shkollën e mesme, në fakultet s'po më në shkon, Allah ile gjomja një djalë. Në me thonë, mu më kush zën aj, që unë do të më interesu mja E gjithë. tash po më interes për shembull ti ja propozon dikan. Po. A ndodh më njëherë që ata takohen, shihen apo ende ti merr informata? Shiqo, unë rreth marr familjeve? informata ka i Se po kodoj. befasona me thonë drejtën. Ky emision shumë interesant më vjen. Po. Jo, edhe Për për atë e kom bo edhe një përzierje të tillë, Po këto se sepse- s'kom besu që ende funksionon mësitnia. Po, është zotri Enver Dajaku është transparente se është funksionale. Duke u marrë me mësitnie dhe fshatit jo, me të vërtet kemi bo storje të ndryshme me zotrin Enverin. Po, kom qenë, po, kom qenë. Në këtë emision kom qenë. Po. Në këtë televizion. Po, Do me thonë, fjala vjen edhe në Prishtinë, ka persona Në Prishtinë, Prizren, Gjakovë, Mitrovic, Në fshatra. Në fshatra. E të Shqipënisë që ka i përmenë? 30 vajza nga Shqipëria, unë kom pas vajzat, Po, kanë qef mi marrë të burrat e Kosovës vajzat. Vajzat e Shqipërisë i kena punë në Kosovë. Edhe aty mi marrë me diferenca shumë të mëdhaja. E pse kanë të gjithë kështu? Kjo pjesa knina ka Edhe shkak gjendjes ekonomike. Edhe unë pja aprovoj. A është e vërtet për shkak gjendjes ekonomike? Prej Shqipërie, absolutisht. Kemi dikon 50 Unë e potencova dhe në fillim që është ekonomike, janë shumë faktorë, nëse mirë funksionojnë, janë shumë punëtore, shumë. Edhe nga ana edhe mendimi doktorit që është, edhe psikologut, gjitha janë këto.